Uber, Zyr, e veçantë për turizëm, malor, dhe të mbajtë, malor, respektivisht në pajtim me në... Vërëtje se... E luës deputetin Antonio Miloshos për pyetjen që ka të bëjë me atë për sa përqind të zhvogluar numri të punësuarve në administratë në 10 muaj të fundit dhe sa janë në transferit në sektorin privat, respektivisht në pajtim me ne 23 rregullore të shfrytëzoj të drejtë që të prajtë. I sonimos me stari kolegi i toj ko znaje problemot, znači rabota da beshe të nekaj zakonot za visokoto obrazovanje, vëbërska so давање на научно здрав 3 од закон за високо образование, со кое што е согласен дека има законска можност за внутрилување во научно здрав. Да дозволиме и ние како собрание да е владата и Министерството за образование, кој што одговорно